pro, kundër, abstenim, miratohet. Pa ngritje zëri, pa debate dhe kundërshtime u miratua nen për nen projekt buxheti për vitin 2023 në Komisionin për Ekonominë dhe Financat. Për shkak të situatës në vend me përmbytje, diskutimet u fokusuan tek fondi për emergjencat civile. Deputetja e Partisë Demokratike Emilia Koliqi u ndal te buxheti i ulët i Ministrisë së Mbrojtjes për emergjencat civile, një shqetësim ky që mori përgjigjen e Ministres së Financave dhe Ekonomisë Delina Ibrahimaj. Shok këtu tek emergjenca civile të Ministrisë Mbrojtjes është vetëm 800 milion lek transferta. Në një kohë që fondi ose i gjithë buxheti i pushtetit vendor është 65 miliard, i takon 4% që 2.6 miliard lek. Në një kohë kur jemi në kushtet e përmytjes. Përsa i përket emergjencave, nuk është vetëm 0,8 miliard lek, të cilat janë për shpenzime operative, po janë dhe 1.2 miliard lek të cilat investohen, janë investime për shpenzime kapitale, pra është 2 miliard lek që shkon për emergjendat civile. Pjesë e parandalimit e emergjendatve civile janë dhe ndërhyrja në investime në infrastruktur. Ndërkohë që dhe bashkit kanë fondet e tyre rezervë me qëllim përballimit në emergjencave dhe sigurisht që në raste përmbytjesh apo emergjencash natyrore apo fatkeqësisë natyrore në qarqe të caktuara mund të angazhohet dhe fondi rezervë i qeverisë i cili është në dispozicion pikërisht për të bërë ballë situatave të pa parashikueshme. Shqetësimet kryesore për deputetin socialist Erjon Braçe kishin të bënin edhe një herë me bujqësinë që nga ulja e fondeve të skemës së naftës te sistemi i taksimit të grumbulluesve dhe përpunuesve të produkteve bujqësore. Një tjetër kritike i kishte të bënte me shtimin e radhës të numrit të punonjësve të administratës. Shikoj këtu KLG-ja 10 punonjës plus, po për çfarë? Për çfarë janë këta 10 punonjës plus ke KLG-ja? 7 ke KLP-ja. Spaku t'i shtohen 15 punonjës, por nuk i shtohen legët për ta. Po kjo si akomodoni? Totali ndryshimit apo i pranimit të propozimeve kërkesave është 156 punonjës që duhet theksuar ky fakt, nga cilët 47 janë vetëm për institucionet e drejtësisë. 61 për agjencinë e re apo autoritetin kombëtar për certifikimin elektronik dhe sigurinë kibernetike, që vlen për të përmendur dhe ky fakt. Votimi pro në Komisionin për Ekonominë dhe Financat i hap rrugë miratimit përfundimtar të projekt buxhetit për vitin 2023 në seancën e ardhshme plenare në Kuvend, atë të datës 24 nëntor.